Teoretikisht çfarë ke në dorë? Jam brapa, dorë, duke u marrë me protest, me organizime, Saljani, organizimet e tjera në parlament, duke menduar për Berishën në arrest shtëpie. Mendoj që janë brapa, po humbet kohë dhe në këtë rast ka dhe një element tjetër shumë të rëndësishëm që kërkon akoma më shumë angazhim nga opozita në krahasim me zgjedhjet e tjera është diaspora. Po, pra është vota diasporës që kërkon një energji shumë më të madhe në mënyrë që të mobilizosh sa më shumë vota nga diaspora, sepse është një faktor i rëndësishëm. Pra ne e dimë që shumica e shqiptarëve jetojnë jashtë kufive të Shqipërisë. Po ti shikosh listat zgjedhore që dalin nga regjistri i zgjedhjeve civile, ti shikon që këtu janë 4 milionë ca zgjedhës, por në fakt e dimë se është pjesëmarrja në zgjedhje këtu. Kështu që opozita që duhet mobilizojë votën. Dhe këto janë orë, ditë, muaj të ardhë që duhen shfrytzuar për të mobilizuar, duhen shfrytzuar për të krijuar një lloj fryme në opinionin publik, në mënyrë që të perceptohesh si alternativë serioze, si alternative ndryshme nga ajo që qeverisë në këto tre mandate, dhe që të krijosh një frymë, sepse zgjedhjet janë dhe frymë në një farë mënyrë. Pra njerëzit duhet ta ndjejnë që po vjen një ndryshim. Dhe jo detyrimisht këtë ndjesi ata e përjetojnë përmes protestave të forta. Por e përjetojnë duke kombinuar një sër gjërash, reagimin qytetar, alternativën e cila promovohet dhe i servire qytetarit në mënyrë serioze, prezencën në media, angazhimin e aktorëve të ndryshme, bashkimi është një mesazh shumë i fortë. Kujtoni pak 2005-ën, domethënë, ku të gjithë spektri dhe ata që ishin shpallur armiq diku u bashkuan me Partinë Demokratike. Pra, këto janë momentet dhe sigurisht unë e kuptoj dhe hallin e opozitës e cila do që të bëjë diçka, sepse ka akuzuar një opozitë të pashme e cila nuk bënte asgjë, që ishte kauzat. Dhe duke dashur të prodhojë aksion, prodhon këtë reagim që në një farë mënyre nuk e ndihmon Partinë Demokratike dhe opozitën në përgjithësi. Nuk dua edhe një herë që të them se në këtë vend nuk ka kauza, nuk duhet protestuar. Ka aq shumë kauza, ka aq shumë korrupsion, ka aq shumë skandale, por tani opozita duhet të zgjidhë këtë ngërshën që qëndron, këtë hendekun që qëndron midis këtyre skandaleve, këtë qeverisjes, këtë një qeverie që ekziston në burg, domethënë, e tjerë me radhë, dhe reagimin qytetar, sepse duket që në mes ka një hendek i cili nuk po kapërcehet.